Shkëndija u shkëthyër me sukses dhe tyrave në kampionat pasi në kuadrë të Gjiros e 4 të ligës e partë të futbolit të Maqedonisë shënoj fitore Bince 3-1 për balë pobedës Prilepit. Pas eliminimit nga Liga Evropa ku ekipi shënoj sukseset më të mda në histori, futbolistët u pan të eqën për të treguar vendos shmëri për vazhdim të serisë paracitjeve pozitive, duke deklasuar ekipin nga Prilepi. Pjese e parë përfundoj me rezultat 0-0. Në ndërkohë me të filluar pjese e dytë, Shkëndija fiton penalti kur aksioni Asanit dhe Ibrahimit sjell faull në zonë nga Duni Makloski. Kapiteni Asani nuk gabon nga pike e bartë dhe shënon për epërsi 1-0 të Shkëndijës. Në minutën e 53 në kombinim të bukur nga gjuajtje lirë dhe bombe Ibrahimit që pritet nga Taleski. Shkëndija sulmonte dhe në minutën e 68 dy kanonësit e Ibrahimit dhe Todorovskit. Goditjet e parit blokohet ndërse e dyta u devijua në rivënje këndore. Shikuesit pan aksion perfekt në minutën e 70 në regjit Asanit dhe Ibrahimit, ndërsa goditja Alimit shkoi pak pranë portës. Këto mundësi ishin paralajmërimi i asaj që pasoi në minutën e 73 kur Ibrahimi harkoi në zonë për Alimin, i cili pasi krijoi hapësirë godet sakt në rjet për dy fishim të rezultatit. Këtu përfundoi historia e kësaj ndeshje dhe trajneri Akropovic realizoi tre zëvendësime, duke larguar nga loja Alimin, Ibrahimin dhe Juniorin, ndërsa në vend të tyre inkadruan Bojku, Gjufo dhe Imeri, të tre të disponuar për të dëshmuar për lojë. Vetëm 3 minuta në fushë u deshën Imeri që të sjellë efekt kur pranon pasim nga Totre, pak me fat arrin të kontrolloj topin dhe me një të djathtë precize realizon për 3-0. Në minutën e 82, bombe Gjufos nga distanca, topi përplaset në shtyllë. Gjufo kanoset edhe në kohën shtes, mirëpo Tani Talevski arrin të shpëtoj. Pobeda me gjitha të shënoj golin e nderit në kohën shtes, kurse Sharkovski realizoj sakt një penalti. Pas eliminimit nga Liga Europa, në udeshë të këthemi dhe të përqendomi të përkështona në kampionatin Maqedonisë dhe mendoj se kishte pak rëmje ke lojtarët për se për këtë aspektit psikologjik, mirë po ne munduam që stafi teknik t'ju hapim për kraje, mbështetje dhe urdhat që u dhamë ne i zbatuan dhe e treguam vetën se janë profesionist. Dua që publikisht të falemderoj publikun të të varë dhe gjithë shqiptarët kuda që janë edhe në Maqedoni, por edhe më gjersisht në Kosovë dhe Shqipëri për mbështetjen që në dhanë në ndeshjen e fundit kundër Gentit, si dhe për ndeshjet e para Gentit dhe mendoj se edhe ne u munduam si klub që edhe si ekip të akthim sa më mirë me rezultate pozitive. Në fund, tre pikët me merit mbetën në kontën e Shkëndijës që shënon fitorën e dytë në kampionat.